Në Panajirin, grat në biznes dhe artizanate tradicionale që u hap dje në Gjilan, mori pjesë dhe kompania nga Peja, Desileria Borea për prodhimin e disa llojeve të ndryshme të pijeve alkoolike. Kushtrim Kajtazi, cili prezantoi produktet e kompanisë së tij, tha se prodhojnë deri në 8 lloje të pijeve alkoolike, por si specialitet ata prodhojnë rakinë e arrës së gjelbërt. Rakia rushit, është kjo, rakine kumbullës, mollës, ftonit, dardhës, edhe kemë si specialitet këtë rakine arës që e mbaruj. Është rakia arës mbarunet me mjallë dhe me arë gjelëbër. Është rakia shëndetshme, një kuhë e knetsis, po edhe e shëndetshme. është për gjandra tiroide shumë e mirë, për shumë sandetimë, për pastrimin e gjoksit, për shumë. Ka arën e gjelëbërt, arën e gjelëbërt futët në mjallë, fermentohet për 40 ditë. Pastaj që ajo pjetë, që ajo mas pjetër, prap duhet mu futë në narë edhe në mjallë edhe në atër këtë më dëvë. Kajtazi tha se diri më tani, kompania me produktet e ti, përveç tregut në Kosovë, ka arritur të eksportoj edhe në tregun e Shqipëris. A i tha se kanë qenë përfitues të grantit nga Ministria e Bujqësis, që për kompanin është një shtytje tutje për të vazhduar punën dhe tha se pretendojnë të hyjnë edhe në tregun ndërkombëtar. Po tentojmë, kushtet janë pak ma fështira për eksport, po tentojmë, jenë të tentu në Gjermani me produktin. Tash për tash është... Tash veshë në Kosovë dhe Shqipëri. Ndryshe, si pas Kajtazit, ky biznes familjar aktualisht ka 5 punëtor të regullt, kurse gjatë sezonës, kur është edhe vlugu i përgaditje së rakis, ata inkuadrojnë edhe punëtor të tjerë sezonalë.